Zonja Gerta Duraku. Nderuar zonja kryetare, të nderuar kolegë deputet, të dashur qytetarë. Jemi pa diskutim në një nga seancat më thelbësore të vitit, ku po diskutohet buxheti më i madh në historinë e shtetit shqiptar, ai i vitit 2022. Pesha që mbar ky buxhet është një rëndësie të veçantë për vetë misionin që ka në përmbushjen e programit ambicioz të Partisë Socialiste, duke menaxhuar ndërkohë ecje në rrugën e vështirë të rimbëkëmbjes ekonomike të vendit, pas dy sfidave të mëdha siç ishte tërmeti 26 shëntorit dhe pandemia COVID-19. Të nderuar kolegë të opozitës, të paktën për seanca si kjo e sotmja, të mos bëjmë retorika politike bosh, por të mendojmë për vendin dhe qytetarët, sepse këtu bëhet fjalë për një përgjegjësi shumë të madhe se sa një përfaqësim logosh politike. Këtu bëhet fjalë për një përfaqësim të qytetarëve dhe interesave të tyre të vendit, e interesat e tyre për sa i përket buxhetit janë të njëjta. Pikërisht, ky buxhet në mënyrë të pakontestueshme, çdo qendark të tij e ka të adresuar në favor të shtimit të sasisë dhe cilësisë së shërbimeve për qytetarët dhe mbrojtjes sociale për ata që kanë më shumë nevojë, digitalizimit dhe investimeve kyçe në infrastrukturë. Shpenzimet buxhetore për vitin 2022 programohen në nivelin 34.1% të prodhimit të brendshëm bruto, përmes të cilave vijojnë të gjitha investimet e nisura në sektorët e shëndetësisë, mbrojtjes sociale, arsimit, infrastrukturës, rindërtimit si dhe bujqësisë, ndërkohë theksoi se këta sektor janë në nivele buxhetimi si kurrë më parë. Ky është buxheti i njerëzve. Ky është buxheti i qytetarëve. Për të mos përsëritur detaj që tashmë janë trajtuar gjerësisht e me ullësi nga kolegët parafolës të mazhorancës, më lejoni që shkurtimisht të risjet në vëmendje disa prej pikave më të rëndësishme të buxhetit. Rriten pagat për punonjës të sektorit të shëndetësisë, arsimit, si dhe efektive të forcave të armatosura. Financohen pagesat e papunësisë së naftëtarëve. Parashikohet indeksimi pensioneve për 2.6 miliard lekësh. Rritet fondi mbështetjes për shtresat në nevojë. Ndihma ekonomike rritet me 10%. Trefishohet ndihma për gratë e trafikuara dhe fëmijët e mitur, si dhe dyfishohet ndihma për nënat me shumë fëmijë. Parashikohen shpenzime për pagesën e papunësisë me 900 milion lekë, pagesa aftësisë kufizuar me 23.5 miliard lekë dhe për ishte për djekurit një fond për 1 miliard lekësh. Vijon skema e librave shkollor falas për nxënësit nga shtresa në nevojë, e cila zgjerohet deri në shkollët të mesme, si dhe sigurohet transporti për nxënësit dhe mësuesit që banojnë larg nga shkolla. 700 milion lekë të alokuara për projekte twinning për universitetet. Vijon fokusi në shëndetësi me financimin e vaksinës COVID-19, vijon skema e rimbursimit të barnave dhe bonusit të bebes, si dhe fondi prej 750 milion lekësh për spitalin rajonal të Fierit. Përmendim gjithashtu fondin e rindëtimit, i cili shkon në 20 miliard lekë dhe transfertën kapitale të fondit të shpronësimeve në 1.8 miliard lekë. Investimet aq të rëndësishme në infrastrukturën rrugore vijojnë siç është rruga e Arbrit, unaza e jashtme e Tiranës, i saponisuri projekt mallor i tunelit të Llogaras, çela e punimeve të cilit na bëri të gjithëve entuziast. E ndërkohë parashikohen në buxhet linjat e reja e kurrëllore Tiranë-Durrës, Tiranë-Rinas, investimet për portet e Durrësit dhe Vlorës dhe aeroportet e Vlorës dhe të Sarandës. Të dashur qytetarë, po kalojmë një sprovë të vështirë ekonomike e sociale, e pavarësisht kësaj, qeveria ka dëshmuar një vullnet të pashojt për të menaxhuar emergjencat e imponuara, e në të njëjtën kohë për të çuar para vizionin për zhvillimin e vendit. Partia Socialiste ka provuar me kohë se është një forcë orientuar nga puna, dhe tani më provoj se asgjë nuk e ndalë për të arritur objektivat e saj në interes të qytetarëve e të vendit. Në këtë pikë do doja të ndalesha e të ilustroja këtë fakt me situatën në qarkun e Beratit, e kryesisht Bashkinë, të cilën e përfaqësoj. Përpara se Edi Rama dhe Partia Socialiste të merrte drejtimin e këtij vendi, Berati ishte izoluar, pasi rruga kryesore që e lidhte me pjesën tjetër të vendit ishte totalisht amortizuar, duke larguar prej vitesh me radhë vizitorët dhe turistët e vendit. Por sot gjithçka është ndryshe. Berati tashmë ka nisur rrugën e paktyshme të transformimit infrastrukturor, për kthimin e dinjitetit të tij e për ta ngritur atë në pjedestalin e merituar të një qyteti i cili jo vetëm është pasuri kombëtare, por edhe pasuri ndërkombëtare. Turizmi është e ardhmja që po bëhet përdit realiteti qarkut ton, ku po zhvillohet si asnjëherë më parë, hoteleria, bujqësia, agroturizmi dhe agropërpunimi. E për ta kthyer në terma konkret, në vetëm 2 vitet e fundit, në kulmin e situatave të emergjencave, qeveria në bashkëpunim me donatorë dhe Bashkinë Berat kanë implementuar investime strategjike me vlerë më të lartë se 20 vitet e fundit të bëra bashkë. Ka përfunduar rruga e Kalas,
një projekt prej gati 300 milion lekësh duke i dhënë përfundimisht zgjidhje një problemi të mbartur prej dekadash. Kjo rrugë krijon kushte optimale për operimin e mjeteve të zonës dhe turistëve për të vizituar Kalane, eliminon trafikun në qendrën historike në rrugën Mjalkom-Neno dhe rivitalizon gjithë zonën përreth. Ka përfunduar gjithashtu bypassi i vogël i qytetit, projekt prej 110,6 milion lekësh. E kjo rrugë shtrihet në një zonë me aktivitet të lartë në fushën e turizmit dhe njëkohësisht realizon lidhjen nëpërmjet zonave të banuara, duke rritur cilësinë e jetesës së banorëve të dy njësive Velabish dhe Sinj, duke nxitur mundësinë për investime në fushën e turizmit, bujqësisë dhe blegtorisë. Ka nisur projekti i restaurimit të peizazhit historik urban të lagjes Goric, me vlerë totale 466,6 milion lekë. Projekt që përfshin gjithashtu edhe rehabilitimin e shtegut të Kalasë së Goricës, si dhe ndërtimin e një parkimi pranë urës së vjetër të Goricës. Projekti rehabiliton gjithë lagjen Goric, duke afruar imazhin me atë çfarë kjo lagje përfaqëson. Gjithashtu, në mënyrë të drejtë për drejtë, përmirësohen kushtet e jetesës së banorëve dhe nxitet rritja ekonomike bazuar në zhvillimin e turizmit lokal në zonat urbane. Rikualifikimi urban i urnazës së re të qytetit, të Beratit, ose siç e njohin ndryshe qytetarët, bypassi i madh, me një vlerë prej gati 800 milion lekësh. Aksi i projektuar do të funksionojë si unazë e qytetit me një impakt tepër të madh, si nga pikpamja funksionale ashtu dhe nga pikpamja turistike. I jep frym zhvillimit të zonës, ul trafikun nga automjetet e tonazheve të mëdha që nuk i kanë hije Beratit dhe qendrës së tij historike. Ndërtimi i godinës së parkimit dhe hapësirave mbështetëse. Projekti po realizohet në sheshin qendror Teodor Muzaka dhe mundson ndërtimin e parkimit me një kapacitet 200 vendesh në tokë dhe krijimin e një sheshi multifunksional në sipërfaqen e tij. Ndërkohë po zgjidhet një herë mirë problemi i furnizimit me ujë të pishëm në zonat urbane dhe rurale të bashkisë, si në rajonin nr. 1 në lagjen Goric, ujësjecat e fshatrave Lapardha e Orizaj në njësinë Ollak, ujësjecat e fshatrave Velabish, Starov, Vremanic, Veterik, Duanas të njësisë administrative Velabish. Projekti menaxhimit të mbetjeve të ngurta, duke renditur qarkun e Beratit si një ndër qarqet pararoj në iniciativa të tilla me impakt të madh mjedisor. Rehabilitimi i stacionit të zjarfikses, duke e kthyer në një model për gjithë vendin dhe duke rritur ndjeshëm sigurinë e mbrojtjeve nga zjarri, i cili mund të ketë pasoja të pakthyeshme për një qytet me specifikat e Beratit. Kompleksi i ri i shërbimeve transportit rrugor, i cili do të garantojë një cilësi krejtëre shërbimi për drejtuesit e automjeteve për të gjithë qarkun. Ndërtimi i qendrës multifunksionale rinore, duke ofruar një hapësirë bashkëkohore krijuese për art, për sport, për zhvillimin e aftësive profesionale, nxitjen e inovacionit, funksionimin e inkubatorit të biznesit e të tjerë për komunitetin e të rinjve, duke rritur përfshirjen e tyre në jetën aktive të qytetit, krijimin e mundësive të punësimit nëpërmjet rritjes së kapaciteteve të tyre e të tjerë. Ka nisur gjithashtu vëmendje ndaj zonave rurale, me projektin rehabilitimit të rrugës kryesore të fshatit Drobonik. Ky është një model angazhimi i cili duhet të shtohet në vijim, pasi infrastruktura rurale ka nevojë për vëmendje të shtuar në këtë mandat të tretë. Turizmi, bujqësia dhe agrobiznesi janë drejtimet kryesore të zhvillimit ekonomik të Beratit. Investimi në infrastrukturën rurale do t'i jepte një hovë akoma më të madh zhvillimit të tyre. Bujqësia është një potencial shumë i rëndësishëm për Beratin. Programi qeverisë për mbështetjen e fermerëve nëpërmjet AZBR-s që nga viti 2013 ka qenë një ndihmë e jashtëzakonshme për fermerët dhe ekonomitë e vogla në fshatrat e Beratit. Roshniku dhe së fundmi Qafdardha me përfshirjen e saj në projektin e 100 fshatrave janë shembulli më i mirë se si njësitë tona administrative. Janë një potencial i jashtëzakonshëm i agroturizmit dhe i turizmit të aventurës. Ndaj thirrja ime si deputete e zonës do të ishte për vëmendje të shtuar për këto zona, përkthyer në investime konkrete. Unë mendoj se mënyra e dur për të rritur e fuqizuar më shumë ekonomi lokale është të bashkojmë nga njëra anë energjinë e njerëzve të zakonshëm me projekte mallore që po zbatohen dhe që do të vijojnë të shtohen gjatë mandatit të tretë qeverisës. Përkthimin e Beratit në një destinacion të vërtetë të turizmit kombëtar e ndërkombëtar, por që t'i bëjmë të mundra gjitha këto, do t'ju ftoja dashur kolegë që të votojmë të mbështetsim projekt buxhetin e vitit 2022. Faleminderit. Faleminderit, fjala për zonjën Gerta Duraku.